Un dhe ti. Ti dhe un. Jo, nuk muj të të dua si ti do. Kushdo që të je, sepse me shumë se veten mua nuk mund të me duash. Dhe si ti do un nuk muj të dua. Ndaj demokracia sheshit po na qet moralin dhe imoralin. Ku shkel mbi kodin moral të kombit shqiptar, ndaj kot historia nuk na ka mallkue. Tu e bë luft për lek, tu e bë luft për shkomb.